هذا بهلل بالدور اليوم اليوم كورش يا ويلي زمدت أمني تونا كنا مور ديال تمي مور باس ويني اليوم ديال تمي يا بيا اما سيني شتوت يا بيدو يا الله يبان آلي نون نون Ah, fal djalin. Po na prend me kënum se mos e orbe lulli më ngjem me ti prit. Ah, bre djalin, vallai, po më vjen zor me thon vesh kënum se sunë prit. Ça bën pula pa knos. Ti më vot nuk çelin. E nona ju çet pite e çka doni tjetër. On, on. E vel gaj krat lumsin. Belulli thas nonës më asit një pite. E a coisa não, que jeito pinta, tem minha, te valor, guista, te isso então. Ah, é tudo lua. Ah, gelifonet. Oh, as vozes, ode, ode, det. Oh, yan hanjo, yore. Oh, brezames, Belul, a e lëmë me pushojnë pak? A ne me pushojnë? Li nuk suset. A shazutin i paske mojë gjonë si vjetë, në plej pushijet. Ja po, plej i të gjisë o s'ky? Plej i të gjisë. Pa duket. Hajt. Burëm dhonë se si vjetë që të spisa nuk kanë bërë shumë të mirë. Ja ty dhe si të pishën. Bëjrëm dhëndër, ju bëftë mirë. Në hele e kom pjekë. Non? A paske prejkë nusina? Po, djale. Alhamdulillah. Qka u bo, qka u bo? A dhe qikon se të kanë zeshka? Qka u bo, qka u bo, mare? Pse djali jam u i dhënove, po pse? Edhe po vetë pse? A ditë për e arorin temë gjithë ditën që i ka qitë në ple, që i patarë shpirti të huma, nuk patë me e prej kënusin, se na vyke për pula. E tash, për dhënër kënusin. O djali jam, a i aroni ka qitë ple gjove, e kjo e ka hjek plehin e shpis. A ki mena s'ki? Hajde që. Ja, këmë bombi, se shti në gujën atë mishë, ja. Vëllohi, po, po që është e panë? Non, mësë më shtë, nuk mëjë, shko ti hanë me tonë, se unës mëjë.